morrete top, është njeri nga futbolistët skuadrës flamurtarit, pikrisht kapiteni Bekaj në distancë vrulli. Ka rregulluar topin, është jo Begaj, është numuritet Albin që gol, gol, ka qenë një goditje e bukur, e sakt, e përpik të topi ka përfënuar në rrit, nanën e djatë të bërgjën të Albani, i cili nuk ka patur asë një mundësi ta evitoj. Pra flamurtari ka kaluar në avantajë 1-0, tani në minutën e 11 për skuadrën e flamurtarit. 1-0, s'ka si të nisë më bukur, një takim më futbolistik, aqë që më tepër mes dy rivalësh të fortë vjetër për njëri tjetërin. Futbolist e Tiranës do të shkelmojnë në topin këtë qenë në qendër, Abilalia e kalon të Hajdari dhe kjo e përqel dhe prapa. Thank you.
Radio Tirana. Lajme. Së shpejti priten vendimet e para për lirimin e... Biografia, jeta e Musineko Kalarit. Musineko Kalari lindi më 10 shkurt të vitit 1917 në Adalet të Turqis. Në vitin 1921, familia e saj kthehet në Shqipëri dhe vendoset në Gjirokastër më vonë, me përpjekjen e saj, qenë ku dhe doli në pension me gjysmë page. Në vitin 1981, smuret nga kanceri, i cili 2 vjet më pas, do të largonte përgjithmonë nga jeta. 10 vjet më vonë, pra në vitin 1993, presidenti i Republikës i dha pas vdekjes medaljen Martir i Demokracisë.